Shqetsim të njashëm me BN për ndikimin rusë në rajonin e Balkanit, shprehu sot edhe presidentja Vjosa Osmani. Në rubrikën e tëftuarve në prestigjose në The Economist, prezidentja shkroj se lufta në Ukrajin është mënyra e Putinit për të testuar botën demokratike dhe përpjekje për të thyër frymen demokratike. Presidentja Osmani përmendi ndikimin që Rusia ushtronë bi Serbim, e cila ka intensifikuar përpjekjet për të destabilizuar Kosovën, Bosnjën dhe Malinezi.